Ne nuk pam tek fasha e pagesës, ne pam faktin që ne jemi, atë që donim të shinim është që e shtuna dhe e djela faktikisht të mos tjetë punë. Se që është normalisht në kodin e punës, normalisht. Kuptohet që ka sektor, ka sektor të cilët nuk mund të ndërpresin punën, sepse janë sektor të prodhimit, më varet se si është gjithë procedura dhe zinxhira i punës. Megjithatë, këto institucione atëherë duhet të zbatojnë siç duhet kodin e punës, detyrimet që ato kanë ndaj punonjësve, ose nga ana tjetër duhet të fillojnë të sigurojnë edhe një lloj mundësie për punonjësit e tyre që të mos lodhen aq shumë. Pra, të shikojnë edhe një grupim tjetër që mund të zëvendësojë në mënyrë të rregullt këta njerëz të cilët gjithmonë punojnë të shtunave dhe të dielave. Nëse ata punojnë nga hëna në të diel, pra institucionet duhet fillojnë të kenë një grupim njerëzish rezerv ose të jetë në formën e një rotacioni, sepse dhe kjo është pjesë e balancës, që këta njerëz të kenë mundësi të kenë fundjava apo dy ditë. Kjo mungonte në privat, mungonte në privat rrënjësisht. Absolutisht. Jo rrënjësisht në publik, është diçka më ndryshe. Mungon në privat, por ka edhe një përpjekje pozitive sepse kanë filluar të kuptojnë faktin kompanit pararoj. Tani janë bërë shumë të shtrenjtë në kuptimin që po na hikin. Pikërisht, ajo që ka filluar në momentin që ne përballemi me një realitet i cili nuk na pëlqen, që nuk e kishim menduar se do të vinte, atëherë fillojmë të reflektojmë pikërisht e kjo që themi. Çfarë është ajo gjëja që ne na duhet për të mbajtur punonjësit në punë? Çfarë na duhet për të shtuar numrin e punonjësve? Çfarë na duhet për të vendet bosh të plotësojmë me punonjës? Dhe nga ana tjetër është që këta njerëz duhet të ti krijosh ato lloj kushtesh të cilat deri diku disa thonë, për shumë, jo, do hiki jashtë, sepse është më mirë, atje të shtunën dhe të djelën e kam pushim, dikush tjetër hej dorë, dhe nga një punë e mirë, pikërisht sepse të shtunën dhe të djelën nuk e ka pushim. Unë ne kemi dëgjuar dhe raste direkt njërës të ndryshëm, të cilët janë larguar, sepse shtuna dhe e djela, as kishin fare mundësi të kalonin me familjen, dhe nuk kanë thënë madje as që do hikin në për të shkuar diku tjetër te një institucion po brenda Shqipërisë. Kan thënë që do ikin jashtë sepse kanë gjetur një punë. Në një kohë që unë mendoj që ky njeriu duhet ta kishte ndihmuar shumë shumë ish punëdhënësin, duke i thënë që e di pse po largohem se të shtunën dhe të dielën do doja ti kisha pushim. Kodi i punës është aty. Se sa njerëzit janë të informuar, unë vura re pak në një seminar që u bë para pak ditësh. Vura re që ishin pak informuar për këto ndryshime që kishin ndodhur rreth kodit punës. Duhet të ishte qasja e burimeve, departamentet e burimeve njerëzore këto studime që studimet që i keni bërë. Atëherë çfarë qasje kishin në këtë në raport, domethënë e kishin jepnin vlerë balancës jetë punë për punonjësin apo punonjësi ishte thjesht një skllav modern. Një gjë që ne kemi kërkuar sepse e kemi evidentuar është që kontratat që lidhen midis një personi, pra një individi të punësuar, duhet të jenë sa më mirë të artikuluara, të paktën duke shprehur qartë, jo detyrimisht një kontratë që bëhet e gjatë, por ajo duhet të përmendi fjalët kyçe dhe të tregoj tamam se ku mund të gjendet informacioni detajuar në lidhje me atë politikë që institucioni mbart. Një mënyrë tjetër ishte që burimet njerëzore ndonjëherë e kemi diskutuar, duket burimi njerëzor duket sikur është në funksion të kompanisë ose të pronarit dhe jo në funksion dhe në shërbim të punonjësve që punësohen. Burimet njerëzore janë një, po e quajmë një institucion, pavarësisht mund të jetë vetëm një individ, janë një institucion shumë i rëndësishëm për të sqaruar ashtu siç duhet personat që merren në punë mbi të drejtat dhe detyrimet e tyre. Se nuk bëhet fjalë vetëm për të drejta dhe të drejta, bëhet fjalë të drejta dhe për detyrime.